pare. Runit debatet për praj njësë A ke hyrë me strategji të ndash e donën nga Alpi? Mas pari unë atë strategji nuk kum pas, kur kum hi mrena dhe nuk kum strategji, unë e kum thonë edhe kum marë si vetë vetja dhe nuk e kum ditë që Alpi me e donën e ka një shoqni. Thjesht, na me Alpin, si që keni pa dhe ju kret, unë thjesht na ty shumë na afru. Si kjo si une. Okay. Shumë thjesht. Unë kam thënë dhe shpar dhe kam përmen, ja kam thënë dhe donës dhe kësajt, e din e dona, e din dhe kateri, që i kam thënë ti ke vendin tanë dhe dona ka vendin e vetë dhe se zen kush. Ka mundi me put 10 veta në zemrë dhe një dash ndryshe. E vërtetësh. Kjo është pjesa kësajt, po unë, kjo është menimi. Shumë e vërtetë. Njeri pytje? Jo.